duke qenë Gashi është legjendë e futbollit pejan dhe ndër më të miret në histori të futbollit kosovar në pozitën e tij. Ai ka fituar gjithçka me besën e pejes, klub që nuk ekziston më. Ka luajtur edhe për disa skuadra të tjera si dhe për kombëtaren e Kosovës në kohën më të vështirë. Gashi u pensionua nga futbolli para 3 vjetësh në moshën 35 vjeçare. Klubi i fundit ku luajti ishte Dukagjini i Klinës. Sa herë që hynë në stadiumin e qytetit Shahin Haji Islami në Pejë rënqethet, pasi ka kujtime të shumta suksesi. Më të mirën të mëshme të karierës time, kom të fitu me besën e Pejës. Jena 3 herë kampion, jena fitu skupe, jena superkupe, e kena pos një generator dhe trupi më rënqeth, ku shkele apete në këtë stadion, është e pa arrushme, so kutë mirë kena pos me besën e Pejës në këtë stadion. Cilët non stop në përkryjë që cisha konë qitash me qatë generat, kështë më arritë shumë, që konë në generat e pa arrushme. Karriera e Gashit ka njësur në Gjermani në moshë të re. Pas përfundimit të luftës është këthyre në Kosovë me familjen e ti, e ku filloj të luaj për juniorët e Besës e më pas në moshën 17 vjeqare debutoj me ekipin e parë. Më konë 10 vite me familje në Gjermani para luftë o fjolla. Grupë moshat e reja të futbolit i këmë kry në Gjermani. Dhe mas luftë në 2000 një morë këtu dhe këmë startu të juniorëtë. Gashi ka luajtur 6 vjet e Besa, 7 e Drenica, nga 2 të Feronikele e Dugajgjini, si dhe ka veshur edhe fanelat e Istogut e Vllaznimit. Suksesit më të mëdha i ka me Besën, por ai gëzon respekt të veçant edhe të Drenica dhe klubet tjera ku ka luajtur. Ja kom po arin futbolli shumë, nuk ja kom po arin kom e disa financiarisht, që ja kom po arin me mitësi. Mas mirë të karierës ti me kom kalu në Best PS, që është diskutuar që i kom fitu titujt dhe me gjeneratën e artë, më shtë i cekë i ta shme amnaren, pej që janë njësi që është maj vjetri, që kënë jetë në smon në bërim dëmnike, legjenda, haqizeka, më që jasë i sërë mu si më nuk bënë nënë, unë e kom posë knasin me lynë skodin, me tonë mësër durake, fitim kasape, fesnik papuqe, ta shë më shtë hirë renë, adhe në Drenicë, që i kom 7 vjetë karierës të paharushme. Që po është knasi për mu sahër shkoj e vizitoj atë ven atje. Nofka e 38 vjeqarit ka qenë në rëpë, të regon edhe momentin më të mirë dhe më të vështirë gjatë karierës. Nofka në rëpë ma bëshën, sot dhe adit ma gjizekin me të nësmonë me ta kom shëshni që rrinë natë të disboshku, rrinë dhe ma bëjnë një dugi për rëpë. E rëpë, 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 shtu më ka jetë. Mas shumë ti që kum pakojt, kërina pa bu herë në funit kampion që i nakonën 1-0 të upë, në këtë stadion kundër Trepshës 89 dhe e shishim kupën në atë pjesa nena që njeve nga vykjë vish fitoria. Nga kënë mënoj kë, por një o kuj pjesa por haqë zeka dhe pa ta thonë zhveshtore, shërbë e burë. Ta shra dhe një thamë, mëse ki dertë, 90 minutë e bënë 2-1 që atë është e pa rrush, me ju vëqënë, po kretë pa të në qajtë. U konë katastrofë, se na pa të morë këtë lojësi është punë e kryne në bost ekipit që kena posa dhe në bost kundështarit që u konë. Kënë njerë dhe i pa të më gjyru se flokët këtë ekipa ku që barë me në gjyrat klubit që që kena posa dhe bina u konë gotit e vestuat në pej dhe na humbën 1-0-90 minutë se haroj kërë dhe u konë një katastrofë atmosferë për njerë. Mes fushori shkatrues e ka veshur edhe fanilën e Kosovës në kohën para pranimit në UEFA dhe FIFA. Kujton momentin kur uftua për herë të parë. Oshte e i pa imaginushme, kur më ka pa thonë sekretari klubit, tha ki, tha njesë, tha nora mëngjes, ta kim se i ftu më kumëtarët Kosovës. Nuk mush me përshkru që fanë djenje është kur ftu është më kumëtarë me lujtë dhe për shtetë tonë, s'ka ma knasi. Në fund a i të regon edhe dy raste komike. Adhë patë më shtrimi me papuqe, njëshim dyshe, adhë i patë a thonë një venë rruju, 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 të dosh më shëtu, ta roki me top në dore, t'ja thej dorën. Në dy vena. Shkun e qënë papuqin të mjekë, njësja qëtë në gipë se kretë, ku e punë atë zhëna shumë me lujtë letra, s'mu i kishë kretë, se vishë me një dore, s'kishë. Qërës që aty ke pa të plos gozi, ko që shumë. Mojnë menë e ishim që të qëtë duke lutin me Prishtinën dhe që aty unë është ishë ndima aporë. Ishë ndima aporë dhezë dhe mënësuri e mërtupin pe gjyse e i kalion kërejt ekipin dhe e buë dhe shkon futin një dim të porë. Se harë e kur ato atë gjestë.
Gashi që disa vjet posedon një fush të futbolit, e cila është ndërtuar nga vëllai i tij që jeton në Gjermani. Me të ai mban familjen.